Alarm në Itali shpërthen vulkani Etna, pista e aeroportit ka ta një jashtë përdorimit. Një alarm është ngritur në ishullin mezetar të Sicilis, pas shpërthimit në malin Etna të Italis nga vulkani më i vogël, Stromboli, nëzori hi dhe lavë të nxehtë. Kjo ka bërë që aeroporti i Katanjas të mbyllet pas ditën e kësaj të premteje. Etna, një nga vulkanet më aktiv në botë, ka patur një aktivitet intensiv ditët e fundit. Agjencia Italiane Mbrojtjes Civile lëshoi alarmin duke paralajmëruar se situata mund të përkeqësohej. Mediat italiane raportojnë se u dyfishua numri i zjarfikësve në ishull. Pista në aeroportin e Catania është e papërdorshme për shkak të rënjes së hirit vulkanik. Si mbërritjet ashtu edhe nisjet janë pezulluar, ka thënë aeroporti në një deklaratë.